Kryeministri Edi Rama duket se është prekur nga fakti që një pjesë e mirë e opinionit publik dhe medjave në vend e quajnë kërcënim për lirinë e shprehjes, reagimin e djeshëm të tij për arrestimin e deputetit Ervin Seleani, duke përforcuar kërcënimin e djeshëm. Rama me anë të një postimi të gjatë në X i quajti tentativa për të heroizuar një të dënuar për mashtrim, mendime të cilat gjatë 24 orëve të fundit kanë shprehur një qëndrim të ndryshëm nga ai kryeministrit. Heroizmi një krijues i rrethanash të rreme për të sulmuar publikisht një kundërshtar politik, duke çoroditur me muaj të tërë opinionin publik me një fushatë të egër shpifjesh, përmes telenovelës Babale, si edhe kundërvënia me egërsinë ndaj një vendimi gjykatë të formës së prerë, që bazohet në ligjin kundër veprës penale të kallëzimit të rrem, flet shumë qartë për dallimin mes dy botëve që ndajnë shumicën e Shqipërisë me mbretërinë e shpifarakëve nën pengjerin e katit të 8 të Pakicës, shkruan Rama. Rama tha se ka pasur shpifje gjatë 34 viteve të fundit, por sipas tij shpifja e Salianit ishte në një tjetër nivel, duke dërguar qartë mesazhin se vija e kuqe janë akuzat ndaj familjarëve të rrethit të tij të ngushtë. Nuk ishte thjesht një shpifje si miliona shpifje që janë thënë e shkruar në këto 34 vjet liri shpifjeje, po ishte një fabrikim i tërë, një film i kinostudios së Shqupit, me aktore me producent të përkushtuar për të bërë keq, shkruan Rama. Postimi plot i Ramës, heroizmi një krijuesi rrethanash të rreme për të sulmuar publikisht një kundërshtar politik, duke çoroditur me muaj të tërë opinionin publik me një fushatë e egër shpifjesh përmes telenovelës Babale, si edhe kundërvënia me egërsinë ndaj një vendimi gjykate të formës së prerë që bazohet në ligjin kundër veprës penale të kallëzimit të rrem, flet shumë qartë për dallimin mes dy botëve që ndajnë shumicën e Shqipërisë me mbretërinë e shpifarakëve nën pengjeret e katit të 8 të Pakicës. Viktimizimi i një të dënuari për një vepër të turpshme, e cila mund të konsiderohet si kryevepra e turpit të mbretërisë së shpifarakëve, sepse nuk është thjesht një shpifje si miliona shpifjet që janë bërë e shkruar në këto 34 vjet liri shpifjeje, po ishte një fabrikim i tërë, një film i kinostudios së Shqupit, me aktore me producent të përkushtuar për të bërë keq, tregon se sa poshtë ka rënë niveli i kuptimit të botës sonë mediatike për peshën e rënd të shpifjes në jetën e një shoqërie. Jo më kot shpifja konsiderohet në të gjithë librat e shenjtë si një mëkat gati i barabartë me vrasjen e tjetrit. Jo më kot shpifja konsiderohet në botën demokratike si një vepër e dënueshme dhe se një helm prej të cilit janë ruajtur me fanatizëm organet e shtypit, deri kur bota mori kot në për oqeanin e medjave dhe të rrjeteve sociale, ku shpifja është kthyer në peshkaqenin më të frikshëm. Jo më kot njerëzia në vendin tonë është lemerisur nga prurjet e shpifjes nëpër ekranet e kanaleve dhe rrjeteve sociale. Ideja se një politikan mund të shpifi lirisht në emër të popullit që e ka zgjedhur, ndërsa kush lufton me shpifësit ligjërisht apo e thot hapur si puna ime, si dënimi një shpifësi është një lajm i mirë për lirinë dhe për demokracinë, nuk që nga tjetër përposht një shtypës i fjalës së lirë e opozitarizmit, është një ide që ka marrë zë të lartë prej mbrëm, pikërisht sepse shpifësit të gjitha foltoreve dhe banaçeve ndjehen të kërcënuar në lirinë e tyre për të sakatuar me shpifjen publikisht, këdo që nuk e mundin dot politikisht me fakte dhe argumenta. Faktet dhe argumentat duan punë aftësi të tjera nga aftësia për të shpifur, që i shkon për shtatë çdo humbësi në betejën politike e çdo dembeli të paguar për të informuar publikun, për të cilin shpifja është një depo e pambarim të municioni në shpirtin e zymt dhe mendjen e ngusht, ullur e hat në koltukën e mendje shitësit televiziv apo digital. Por nuk ka asnjë diskutim se për çdo njeri normal që meriton të informohet lirisht për faktet dhe të ketë mundësin të ndjekë jetën publike dhe politike, pa u marrë zvarr në përlumen të llumit të shpifjeve dhe sherrëve me libër shtëpie, vendimi i djeshëm i gjykatës ishte një lajm i shumë pritur pozitiv. Sa për mua që nuk i komentoj vendimet e gjykatës, kjo vlen gjithnjë kur ato vendime nuk janë të formës së prerë, apo edhe kur mund të mos më bindin personalisht, sepse kur nuk mund t'i vënë në diskutim punët e drejtësisë. Por nuk më ndalon dot askush që ta ndaj publikisht opinionin tim kur drejtësia bën drejtësi deri në fund. Kështu që heroin e saj të ri, mbretëria e shpifarakëve, mund ta ngjisë edhe në krah për krah pengjerës së katit të 8, në gjoksin e bluzave qesharake të luftës kundër drejtësisë, sepse kësaj jo vetëm do t'i ritregoj se sa larg realiteti të shqiptarëve është, po edhe do ta meritoj akoma dhe më shumë vendimin e hidhur të gjykatës sovrane të popullit në zgjedhjet e afërta politike.